Unë nuk kom pas qëllimi me to veç pse jeton jashtë. Kjo nuk më ka tërhjek asnjëherë, po vetëm se mu do këtë djali i mirë, i kuptushëm edhe i motur. Më pëlqejke shumë si person sepse më kuptojke për çdo sen. Përshëndetje foqe e histori tjetës. Deshta me ndonjë histori timen me ju, edhe me morë këshilla sepse jam ka ndina shumë keqë. Jam 24 vjeqare, me një djali jam njëftu për mes Facebookut, më bo një ftes. Nuk e pranova, po më shujke mesajë rrëth një grupit për bashkët që eshim. Pas taj kështu fillu me foljen, fillim u ka duk shumë djali mirë. E është 3 vite ma i malë se unë edhe kuptohet që se ka një mosh për me mendu halo për aventura. Kemi folje rrëth 3 muj, pas taj erdhën Kosovë. Pas si jetoj kja është vendit, unë nuk kom pas qëllimi me to veç pse jeton jashtë. Kjo nuk më ka tërhjek asnjëherë, po vetëm se mu do këtë djali i mirë, i kuptushëm edhe i motur. Më pëlqejke shumë si person sepse më kuptojke për çdo sen. Edhe Kosovu pom, gjithçka shkoj mirë. Ka qëndru 3 javë kemi dalë shpesh, pastaj edhe fillum lidhjen. Gjithçka shkon të mirë, më thojke që po më pëlqen. Kom fillu me dashuru. Shumë pak para se me shku rëkom edhe mon nuk më folje. Mas i shkoj atje prapi kom shkru se ke gabimi jem, nuk dojke me më këthy. Edhe i kërkova falje, rrëth një javë kom lutë qdo dit. Dikur u këthy prap, vazhdu me folj po iftof ndaj meje. Veç këqyrke me gjithë arsye me më kap edhe më mjek qafe. Si u rëk shumë diçka ma bëjke blok su më folke tani ma heke prap. Unë i shrujshe e para se nuk më shrujke aj, e dojshra me gjithë zemër edhe halo e du. Para dy dite u rëkëm vetëm se më shtike me folj fjallët pesta, nuk dojshra unë e se më vike shumare. Vetëm ja bonat i duesh me mësu fjallët mira, ju kësi pa lidhje se nuk të kanë hije. Më shajti ma bon i blok në kejtë rritët sociale, tjesht u largu pa kur par arsye. Nashta dhe gabova e më pishmën që i thasha shto, sigurisht që është lëndu. Po më pas tonë më stuik shto se s'kom qef, unë i kësha kërku falje pa problem. Se s'kom pas kur qef me lëndu. Më ka shkrujt mesaj që mos më shkrujt më kur mos e s'pëdu me kon me dy. Jo më ka vujt e për shumë, se dy qysh përdo këtë si kur më shrujtzu. S'po muj më pajtu me këtë fakt që u largu pa arsye. Kejt qa po kërkoj për jush, është që nëse kishi mujt, më më këshilu se qysh mujt me harru, se pe i kësoj pune po shrije që s'kok të mrapa. Jo më shumë gjendje të keqe, vishë të kojt për rrise shumë e du. Falënderit shumë.